Tani do të ndalemi pak edhe në një çështje tjetër e cila në fakt lidhet me shtresat e mesme. Diskutohet rikthimi i taksës së TVSH-s për arsimin privat dhe kur flasim për arsimin privat, flasim për një kategori grup të gjerë sepse janë edhe kopshtet të cilat janë pra private dhe tashmë duket se të paktën ekspertët e ekonomisë kanë ngritur edhe shqetësimin e tyre për atë se çfarë mund të shkaktojë dhe si pra mund të taksohen nëse do të jetë 20% apo do të kemi kthimin e 10%. O sigurisht që efektet janë zinxhir, thënë kjo edhe në kuadër të qasjes që do të ketë nga familjet shqiptare të cilat një pjesë e mirë zgjedhin shkollat apo kopshtet private për fëmijët e tyre për një mijë një arsye të cilat në fakt dihen dhe janë analizuar. Çfarë do të ndodhë, a do të faturohet pra kjo shifër ose kjo taksë është një taksë e rritur për hirës vërtetës dhe që dhe duhet që familjet paguajnë më shumë, por ndoshta dhe universitetet, shkollat, kopshtet, arsimi privat të reflektoj pra pikërisht këtë taksë. Flitet për rikthimin e TVSH-s në arsimin privat vitin që vjen, që të shndërrohet tarifa më të larta për fëmijët që frekuentojnë këto institucione. Sigurisht që ekspertët janë shprehur, megjithatë mbetet për të parë se kush do të jenë efektet. Ndoshta disa nxënës do duhet që të largohen nga dhe të shkojnë drejt publikut, godet edhe financat e shkollave private, sepse atyre ndoshta mund t'ju hiqet mundësia në stafe, në grupe, apo në planet e biznesit të tyre. Gjithashtu infrastruktura teknologjike, inovative, që është jashtëzakonisht e rëndësishme si pasojë e kësaj takse. Pra, çfarë do të sjellë për arsimin privat dhe flitet që të paktën ka arsimi pra shqiptar, privat ka 82.500 nxënës të shtresave të mesme. Praktikisht janë po kaq familje të cilat do të preken tek të ardhurat e tyre. Çfarë do të ndodhë edhe me arsimin publik, sepse pra do të kemi një largim të fëmijëve që do të shkojnë pra pikërisht tek arsimi shtetëror apo edhe publik. Ndërkohë argumentet kanë qenë që familjet shqiptare të cilat i arsimojnë në privat fëmijët e tyre sigurisht që kanë lehtësuar shtetërorin, kanë lehtësuar publikun, megjithatë si e shikon Igli Tola, eksperti ekonomisë të vëshëm për arsimin privat, çfarë kohëse do të ketë, unë kam në një komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Edhe ju besoj jeni i njohur që pritet një rikthim i TVSH-s në arsimin privat në vitin që vjen. Çfarë do të thotë kjo? Po kjo është një temi ndryshim në ligjin e TVSH-s, sidomos në 51 të tij, e cila themi u paralajmërua që para mbylljes së sesionit parlamentar që në qershor, sepse po të kemi parasysh paketa e rritjes së pagave për sektorin publik, që e cila ka një fatur ka 40 miliard lekë të reja, ose po ta konvertojmë në euro, mbi 350-360 milion euro, duhet gjetur mënyra apo themi rrugë buxhetore për të financuar. Dhe normalisht, qeveria rifyë një nga propozimeve të projektit afatmesëm të FMN-s para 4 vjetësh, e cila temi linte si mundësi edhe rritjen e apo kthimin e TVSH-s, shkruajmë më qartë për arsimin privat dhe për shërbimin shëndetësor. Normalisht, rikthimi i TVSH-s për arsimin është diçka e cila nuk është hera parë që po ndodh. Pra, në këtë historinë ton nga dhe 30 vjeçare, pluralizëm, kishim momente që për një periudhë kohore kishim aplikimin të TVSH-s për arsimin e lartë, më pas për herë të fundit ishte qeveria Berisha, po të rikthehemi në kohë, e cila e hoqi atë, edhe në presionin e shkollave apo institucioneve private, dhe tash po mendohet për të rikthyer. Zakonisht subvencionimi të TVSH-s apo heqja të TVSH-s është një politikë e cila konsiderohet në nivelit apo e rrafshit afatmesëm, apo shkollat afatmesëm, pra për të subvencionuar apo për të incentivuar një shërbim apo një produkt të rastin shërbim, ndërmerret një politik e tillë. Por tash ne jemi para një momenti që kemi gati mbi 80.000 nxënës apo studentë këtë, gati 88.000 që çdo vit frekuentojnë mbi 256 shkolla apo institucione të arsimit privat. Pra, nuk po flasim më për një shërbim
të privilegjuar, nuk po flasim për shërbimet e shtatës së shkollave jo publike të Shqipërisë, rreth 50.000 familje të shtresës së mesme do të paguajë 20% më shtrenjtë për shkollimin e fëmijëve të tyre. Goditet sërish shtresa e mesme. Përse? Po, patjetër sepse kryesisht shpenzimet për të themi për të ndjekur një vit studimi, pra një shkolle private variojnë po të marrë një mesatare tregu nga 1500 deri në 6-7000 euro në vit, mos edhe më shumë në shkolla specifike. Dhe patjetër që për të pasur një ose për të atribuar një zë të tillë buxheti pa shpenzime të tilla për të arsimuar një fëmijë në një shkollë private, patjetër që një familje e varfër e ka të pamundur, sidomos në kushte inflacione të kështu me radhë që ne flasim tani. Dhe patjetër ky është një shërbim i cili patjetër u shërben apo është në funksion kryesisht shtresës së mesme dhe shtresës së pasur, pra është një atribut që u takon atyre. Tani kur themi 50.000 familje shtresës. Kjo është një konkluzion përse arriti pra qeveria të ndërmarrë një nismë të tillë. Ishte vetëm për mendimin tim është thjesht nevojë buxhetore. Pra, kemi një rritje në shpenzimeve për shkak të rritjes së pagave. Nga ana tjetër u pa ajo që ne paralajmëruam që rritja e ardhurave buxhetore për shkak të rritjes së TVSH-s ishte një fenomen afatshkurtër sepse tani më po hyjmë në atë ciklin e uljes së kërkesës, e cila normalisht duke ulur konsumi ulet edhe TVSH-ja e paguar nga konsumatorët dhe patjetër që për të përballuar ato shpenzimet e shtuara, ju rikthye ajo që tham fillim, pra rekomandimit të FMN-s para 4 viteve në planin e fatmesëm, dhe mendohet që nga rritja e TVSH-s apo aplikimi i TVSH-s për arsimin dhe për shëndetësinë, do të kemi mesatarisht 200 deri 250 milionë euro të arkëtuara shtesë në buxhetin e shtetit. Gjë e cila mund të balancojë të faturën e rritjes së pagave. Pra nuk është se ka një arsyetim tjetër. Përveç se këtij, sepse aplikimi i reduktimit të TVSH-s për arsimin apo shëndetësinë nuk është se pati një impakt apo pati impaktin e kërkuar në fillim dhe tashmë vjen momenti për ta hequr, sepse nuk është se kemi një hof cilësor në arsim apo në përmirësimin e shërbimit shëndetësor apo edhe atij arsimor në tërësi. Pra, për mendimin tim është thjesht një kalkulim aritmetik dhe për të balancuar buxhetin normalisht ajo që më së paku u dhem tek qytetarët, sepse siç edhe e tham, patjetër që prek shtresën e mesme, e cila është dhe më e prekur në gjithë këtë kohë, si nga tatimi i dyfish të punës, si nga aplikimi të timit progresiv, tani rikthimi i TVSH-s për arsimin dhe shëndetësinë. Pra, gjendet gjithmonë mënyra që të themi goditet apo të vilet sa më shumë prej kësaj shtrese cila konsiderohet dhe më e kamura në vend. E kuptoj. Ndërkohë, të paktën duke u referuar Ministrisë së Arsimit, u tha se TVSH-ja ndikon në uljen e inflacionit dhe është një sugjerim që ka ardhur nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, por gjithashtu tha se TVSH-ja do të ndikojë mbi arsimin për të subvencionuar sektor të tjerë si turizmi dhe bujësia. Ke një komentar? Tani, për sa i përket inflacionit, unë besoj që në këtë moment është folur pak a priori. Pra, po të rikthehemi në zonave të private të arsimit, për sa kohë ato kanë nxënës apo student të regjistruar, të cilëve në fund të vitit shkollor apo akademik i pajisin me një dëftesë, certifikat, diplomë, pavarësisht themi formës së certifikimit që japin në fund të vitit. Pra, është e vështirë që të kemi manipulim me të ardhurat e mbledhura. Sepse duhet të ketë çdo student numër matrikullimi apo numër ramëse e cilë të përkojë dhe me diplomat të certifikatet e shpëndara në fund. Pra, manipulim me të ardhurat në këtë mes është shumë i vështirë. Ndryshe nga bizneset e tjera, ku mund të flasim për evazion, mund të flasim për fshehje të ardhurat, mund të flasim për mos lëshim kuponash, e kështu me radhë. Ndërsa në rastin e studentëve, kjo që bëhet pak a shumë e vështirë në gjykimin tim dhe në rastin e shkollave të mesme. Si do të ndikoj kjo? Prekemi shtresën e mesme, ka një shifër dhe këto para nga Ministria e Arsimit mësuam që
do të shpërdahen për sektor të rëndësishëm, si kurse janë pra turizmi, por gjithashtu edhe bujësia. Nga ana tjetër, ne dim që kemi disa fenomene si largimet masive, por edhe familjet shqiptare ose qytetet e mesme nuk e kanë për çështje luksi zgjedhjen gjithmonë të këtyre institucioneve të cilat janë private, për shembull, si sa janë kapacitetet në Tiranë për të çuar fëmijën në kopsht, çfarë dhe pra sa është numri atyre që kërkojnë, që domosdoshmërisht që të orienton njëherë që shkosh tek privati, se jo të gjithë duan, apo ka zona të cilat nuk e mbulojnë kopshtin aty pra. Sepse kështu është, pra kështu është krijuar. Nga ana tjetër, ky sektor ka lehtësuar, ky sektor duhet themi që ka lehtësuar publikun. Për shembull, fakti që një pjesë e mirë, dhe ne folëm dhe me shifra sipas shoqatës, është tek privati, kjo i bën edhe më komode shtetin në mësimdhënien, në numrin e mësuesve, në kapacitetin në klasa, sepse një ndër arsyet që ndoshta prindrit zgjedhin që të jenë pra private janë edhe numri i fëmijëve në një klasë, laboratoret, të tjera të tjera. Ndërkohë, çfarë thuhet? Tu thuhet që do subvencionohen turizmi dhe bujësia. Dakord, janë prioritar, por ku ke punat e arsimit? Ndërkohë që në qofë se në duham të kemi rritje ekonomike dhe duham të kemi një zhvillim ekonomik të vendit, jo vetëm ne, po çdo rekomandim thotë që investimi cili ka kthimin më të lartë është investimi në arsim. Absolutisht nuk kemi kundër subvencionimit apo ndihmës që do jepet bujqësisë apo turizmit. Patjetër është shumë e nevojshme, sepse janë dy nga sektorët cilët po sjellin aktualisht ardhmë më të larta në GDP, por investimi në arsim nuk është kom përkundër atyre. Investimi në arsim i ndihmon këto, pra krijon vlerë shtuar edhe duke investuar më pas këto kapacitet të rritura humane në ofrimin e shërbimeve për turizmin më të mira, apo ofrimin e themi teknikave apo edhe praktikave më të mira për sektorin bujqësor. Pra këto, problemi është që ne i shohim degët e shkëputura nga njëra tjetra. Ndërkohë, së paku arsimi duhet parë si kontributor në çdo degë të ekonomisë, pra jo si diçka e cila krijon apo implikon kosto për buxhetin e shtetit, por si diçka e cila sjell vlerë shtuar dhe sjell vlerën më të lartë të shtuar në ekonomi. Prandaj them që të gjitha këto, si luftimi i evazionit apo nevoja për të subvencionuar sektor të tjerë, tashmë prioritar si turizmi apo bujësia, janë thjesht justifikime, ndërkohë që arsyeja e vërtetë është për të thash edhe një edhe përsëris, është për të balancuar temi të ardhmë me shpenzimet publike, sepse rritja e shpenzimeve publike, për shkak të rritjes së prekuar të pagave për sektorin publik, e bën të vështirë të sigurohen të ardhmë, sidomos në periudhë të vështirë ekonomike siç është kjo tashmë, për shkak të frenimit të konsumit, problemeve që kemi me kursin e këmbimit, që kemi probleme me që sjell probleme me eksportet. Normalisht që do kthehemi nga themi aplikimi i taksave apo tatrive të reja, siç është kjo e të vështirës për arsimin apo shëndetësim, po edhe shumë të tjera që mund të vijojnë më pas. E kuptoj. Ka edhe një çështje tjetër që doja ta preknim disim. Bëhet fjalë për tatimin për profesionet e lira, të vetëpunësuarit taksojnë 15 deri në 23% dhe është Ministria e Financave e cila ka ndarë dhe na ka dhënë informacionet për këto dy fasha që kanë gjallë në fakt edhe reagim. Po kjo si është pritur dhe çfarë impakti do të ketë? Kë do të prek? Është një të ndvasht, pra ajo që po goditet në bimësi, si që dhe thamë pjesën e partë të bisedës, për tatimin e vlerës shtuar që do aplikohet tashmë dhe për arsimin dhe për shëndetësin, edhe ndarja në fasha e tatimin për profesioneve të lira është një goditje që i bëhet në vijim punës. Pra, ndryshe nga pretendohet apo që rekomandohet që të kemi një tatim më të lartë kapitalin në raport me punën, ndërkohë të ne ndodh dhe kundërta. Pra kemi dekurajim të profesioneve të lira, dekurajim të punës, e kështu me radhë. Edhe deri tani, aplikimi i tatimit për profesionet e lira, apo për dytëpunësimit, ishte diçka e cila ishte në gjykimin tim, ishte totalisht abuzive dhe thjesht kishte një efekt buxhetor, por pa pasur një mbështetje apo një backup qoftë logjik, qoftë edhe ekonomik. Dhe tani më ndarja e tatimit profesioneve të lira në dy fasha, 9 dhe mbi 14 milion lek, thjesht sa e zmadhon këtë endek. A kemi abuzime me profesionistë lirë në lidhje me faturimin e tyre apo e kështu me radhë? Absolutisht mund kemi, por çështja është në të gjithë mënyrat si të luftohet ky abuzim. Nuk bëhet kjo gjë thjesht duke aplikuar taksat e tatimeve të reja apo rendimi i barës të timore të tyre.
Ute, marë së bashku që të mbyllim, çfarë shkakton prej gjithë kjo, sepse policia, disa studime cilat kanë të bëjnë me sjelljen e konsumatorit, pikërisht që kësaj shtrese, cila dhe duhet që të marë edhe shërbimet, por edhe çështja e arsimit. Cilat janë efektet që sjell, se zakonisht janë nisma të cilat edhe janë studiuar, nuk mjaftojnë vetëm me burimin se ku do të adresohen këto para dhe kush janë sektorët prioritar, por ndryshojnë edhe në cilësinë e jetesës, mënyra se si pra do të bëhet shpërndarja e parave, shërbimi që duhet të paguhet. Absolutisht, pra, në moment që ne flasim për një nga dallimet bazë të disatimit dhe taksave, është fakti që ku atribuohen këto shpenzime. Ndërkohë ne shohim që kemi kryesisht rëndim të barës tatimore, ndërkohë që mënyra e shpërndarjes së tyre nuk shkon për karshi apo për në funksion të atyre që i paguajnë. Pra parimisht, ata që paguajnë më shumë nuk ose përfitojnë më shumë. Kemi një shpërndarje universal, për shpërndarje të drejt të këti tatimi. Dhe duke mos pasur një shërbim publik të mirë, qoftë arsimor, qoftë shëndetësor, i detyron themi shtresën e mesme që përveç se paguajnë taksa tatimeve si gjithë tjerët, të paguajnë edhe për arsimin privat të fëmijëve, të paguajnë edhe për shërbimin shëndetësor privat, sepse ai shtetëror nuk është në nivelin e nevojshëm, dhe tani më përveç këtyre qytetet të vëshën këto shërbime dhe detyrohen që të paguajnë edhe 23% nëse kanë qoftë edhe një lek më shumë të ardhur sa 14 milion lek të reja në vit të faturuara. Pra, kemi një vështirësim akoma më të tëshëm të gjendjes së tyre ekonomike, e cila thjesht nga fakti i situatës sonë aktuale për shkak të largimeve masive, problemeve demografike kështu me radhë, e zhbën akoma më tej atë themi konfigurimin ton ekonomik, dhe do vi një moment atë që ne kemi paralajmëruar gjithmonë që do kemi mungesa në profesionist, gjë që tashmë po e shohim në shumë sektor. Do e shohim masivisht në shumë degë të ekonomisë në një interval shumë shkurtër kohor, sepse nuk po punohet për të frenuar këtë fenomen, por po themi investohet apo po aplikohen kryesisht përmes paketave fiskale masa të tilla që rëndojnë akoma më shumë gjendjen e tyre. Pra, largimin e të rinjve, profesionistëve të rinj, profesionistëve do e shohim akoma më shumë në këtë periudhë kohore, edhe si atribut i këtyre ndryshimeve fiskale. Sepse duket sikur nuk kanë efekt, por kanë një efekt të mjaftueshëm, sepse rritja e shpenzimeve për një familje me 20-30% në muaj nuk është pak. Çfarë modeli është ky që po ndjek qeveria aktuale? Si e kanë vendet të, me zhvillimin të pak në ekonomik, se sigurisht që nuk flitet për modele, se sa për edhe një analista asaj se çfarë ndodh pra në vendet caktuara? Nuk arrit dot ta kuptoj, sepse është një situatë e cila nuk mund gjej dot një krahasuese me vendet e tjera, sepse themi pranosh që jenë në problemin e largimit, në problemin e një zhvendosje të kapitalit human. Dhe nga ana tjetër, këtë kapital human ta ngarkosh akoma më shumë me taksa, ndërkohë që biznesin apo edhe aktorët tjerë ekonomik i lë të paprekur, duket sikur bën të kundërt të asaj që duhet të bësh, apo të kundërt të asaj që ti mendon që duhet të bësh. A është një vështirësi financiare e cila patjetër duhet mbushur buxheti patjetër, por ka mënyra të ndryshme, pra nuk duhet aplikuar gjithmonë në rruga më e thjeshtë, pra për të tatuar në shtresën e mesme apo kapitalin human, sepse vjen një moment që vë këtë përpara një vështirësie për të pasur likuiditet ose për të pasur të ardhur. E qartë, unë të falenderoj për gjithë sa solle në vëmendje, ndoshta do të jetë një çështje që do të shihet edhe pra më gjerë, ka qenë argument shqetësim të paktën nga një numër i lartë i përfaqësuesve, qoftë universitetet, profesioneve të lira, njësësi se çfarë do të sjellë, ne impaktet do të ja shikojmë në vitin që vjen dhe sigurisht më pas do të shohim nëse funksionon ose jo dhe cilat do të jetë qasja e shoqërisë, se ne kemi treguar në fakt që çdo lloj takse do ta paguajmë dhe nuk është se ka ndonjë lloj reagimi për jetë vërtetë. Kështu që i falenderoj që më bashkove.
detyrim ligjor pagimi taksave, por minimalisht aplikimi një takse dhe një tatimi është detyrim ligjor nga ana tjetër që të kaloj përmes një kalvari konsultimi publik me grupet e interesit. Ndërkohë në këtë moment unë besoj që kjo ka munguar sepse ndryshimi i një nenit 51 të ligjit të VSH-s pa pasur një konsultim me grupet e interesit përpara apo edhe tatimit për profesionet e lira nga krahu tjetër, normalisht që krijon konfuzitet, krijon atë që ne themi atë kaosin social në pas. E qartë. Li faleminderit për gjithsa sollen në vëmendje. Lajsi.